Kryeministri Edi Rama ka komentuar për herë të parë atentatin mafios me 2 viktima në Rinas, ku ekzekutua më 11 nëntor Gilman Dodani, krahu i djathti Emiliano Shullazit dhe miku i tij efektiv i AMP-s, Muçi Shaljani, i cili ndëroi jetë sot. Sipas Ramës, ngjarja do të ishte zbardhur në kohë reale nëse do të ishte krijuar sistemi i monitorimit me kamera inteligjente. Kreu i qeverisë u shpreh se projekti do të vijojë të zbatohet shumë shpejt dhe vendi ynë do e marrë nga Emiratet e Bashkuara, por kërkon 12 muaj të implementohet. Ky është një hap që do ta bëjmë dhe do na ndihmojë nëse do të kishim atë sistem në këmbë, ajo ngjarje e Rinasit që ndodhi do të ishte zbardhur në kohë reale. Po nuk është problemi tek zbardhja. Problemi është që në momentin që ai sistem funksionon, parandalon, siç e ka treguar rasti në Emirate apo në vende tjera që kanë sisteme të tilla, parandalon në mënyrë jashtëzakonisht efikase të gjitha llojet e shkeljeve që lidhen pikërisht me rendin, me qetësinë, me respektimin e rregullave, nga rregullat e qarkullimit tek rregullat e bashkëtesës në një lagje. Kështu që brenda këtij mandati ne jo vetëm që do ta kemi këtë sistem, por do t'i shohim hajrin edhe besoj që do na ndihmojë edhe për shqetësimin shumë të drejtë që ngritet.